Ilnisa debaton me Meritonin dhe thotë që ai e përdori dhe e la. Ilnisa, duke u përfshirë në një debat intensiv me Meritonin, thotë se ai e përdori dhe pastaj e la vetëm. Kjo deklaratë sjell tensionin në shtëpinë e Big Brother VIP Albania dhe shfaq një pasqyrim të thellë të tensioneve midis tyre. Në ndërkohë, duket se Meritoni dhe Ilnisa ishin të lidhur vetëm për lojë dhe audienca, duke hedhur dyshime mbi ndërtimin e marrëdhënies së tyre, ndërkohë që Meritoni pranon se ishte një formë e lojës, duke sjell në vëmendje faktin se ata mund të kenë qenë të lidhur për interesa të tjera përveç asaj emocionale. Ilnisa ndihet keq nga kjo konfirmim. Kjo ndjesi e vetmi dhe mosdjetësia e vërtet dhe marrëdhënies së tyre përforcon ndjenjat e saj të tradhëtisë dhe të pafuqisë në këtë situatë të komplikuar. Ky zhvillim i papritur dhe ngjarja e pasigurt brenda çiftit Meritoni Ilnisa bën që shikuesit të kuptojnë se ka shumë më shumë se sa duket në sipërfaqe. Ata presin me padurim për të parë se si do evoluoj kjo marrëdhënie dhe çfarë ndikimi do ketë kjo zhvillim në sjelljet dhe emocionet e tyre në ditët e ardhshme në shtëpi.